Ouais, c'est bon, ouais. Bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ti për ju e vëqë më kore ma thynë që të bjera. Po, a? Që beso kjera? Kjena vre bëll? Që bjera u? Me ditë ku me ta si ty që atë mu e thërë fërë. Ishë olla për e birë. Ishë olla. Jo, ishë olla, po. Ani që shumë ka qef mu, a? Po, a jo e ka qef atë farë. Direkcionën, a që shkëm e raj? A në dhe mu ma po në qipë në zonë në rikëtonë. A në, a pëtë më bashkër është të dherë, e këmë jashtë të gjishtë e më borë dhe. Ha, jashtë të në gjishtë në që? Shtë një gjishtë në veç dalë për... Së më akorin. Shtë një gjishtë. Burek! Soki! Këtë dhe mërë papokë? Qakari ke mosh të jo papak? Po piktura të bëshë, a? Pse? Po e porë që aty e la rajtë po që marrë. Bërë e zhjuje po qakari. Dhe, dhe! Gjuje, me pëse me ty? Zhjuje! Gjuje atë më të... Shën të ashtë të piqit birë? Jo, bre. Jem vetë piqit birë atë jem. Por, nuk po du me të lënë. Nësë po ta shikë, po shohë. Unë që këma, shë së ka bënë mu. Po leket që më në unë e thetëm. Petë. Perfect love, search for all my life, all my life. Oh.
Shumë kalu me motërën tonë Se rezervë Shumë mirë e kësha bëjt Edhe mirë këshim kalu se Edhe ishim bëku natë Të kësha bëku natë atë që i bjen Edhe të kësha bëku më rep të hoj Ta kësha që i motërën zdo natë Ta shi, atë në unë pëll ta shi Kujna ja që në unën të mpëll Ma kështu zullumin që që 5 ditë Tá chique, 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 tá ch